Godina e teatrit kombëtar po shkon drejt degradimit, këto pamje tregojnë gjendin aktuale të këtij institucioni. Siç shihet, muret e ndërtesës nga krau ish Ministrisë së Transporteve janë dëmtuar rënd. Kjo anë e teatrit nuk vjen re më parë, pasi zona ka qenë e rrethuar për shkak të punimeve në objektin e ish ministrisë. Në fakt, ekspertët dhe arkitektët kanë kohë që japin alarmin për këtë godinë, që sipas tyre nuk ofron asnjë kurs sigurie për jetën e artistëve dhe publikut. Ndërsa ligji për teatrin i ri i miratuar me procedurë të përshpejtuar nga kuvendi pritet të shqyrtohet nga presidenti i Republikës dhe deri në fund të këtij muaji ka afat për dekretim.